Ka pasur një përplasje të drejtë për drejtë me zotin Rama, edhe për çështjen e ministrit të jashtëm e kështu me radhë. Ka një lloj perceptimi që zoti Meta duket se po bën goxha hije tashmë në politikë, i është rikthyer sërish politikës së fortë. Madje sikur po konkuron me zotin Basha në opozitë. Ju ngjanë tillë? Është një gabim, është një keq për mendimin tim. Keq perceptim. Keq po. Presidenti është i detyruar, çdo president të rrijë me librin e Kushtetutës në Tavolinë. Dokumentin themeltar, po. Dokumentin themelor. Në vlerësimin tim, të gjitha qëndrimet e tij kanë qenë kushtetuese, gjerë me dekretimin e Edi Ramës, e kam thënë dhe e them prapë, që është absolutisht nuk përputhet me Kushtetutën. Në vlerësimin tim, natyrisht sem gjykata kushtetuese. Pra, por kam mësuar një gjë tjetër të mërzisht të rëndë, dje apo pardje, në këtë debatin që bën për Unazën e famshme, Unazën e re. Në këtë debat mësoj që prej 3 ose 4 muajve disa institucione, Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Brendshme, Drejtoria e ALUIZNI me radhë, një listë institucionesh, nuk i kishin kthye përgjigje kërkesave të presidentit të Republikës. Nuk ishin përgjigjur. Ky përbën një akt aq sa duket në pamje të parë, por nuk ka akt më të rëndë për një shtet. Do them një gjë. Kreu i shtetit më simbolik, dhe të tillë janë mbretërit konstitucional, dhe jo të gjithë mbretërit, po marr mbretëreshën e Britanisë Madhe. Nga ajo ka 3 të drejta, po njëra nga të cilat më themelore është e drejta e informimit. Ti fshehesh presidentit Republikës dhe të mos i dërgosh informacion, si të vepron Ministria e Brendshme, ti fshehesh presidentit Republikës dhe të mos dërgosh informacion, si të bën Ministria e Infrastrukturës, ti fshehesh presidentit Republikës dhe të mos i dërgosh informacion, si të bën ALUIZNI, apo ishte një seri aty, unë mbeta të them të vërtetën, mbeta i skandalizuar. Këto përbëjnë një grup shteti, përbëjnë asgjësim të pushtetit të presidencës dhe kalojnë çdo lloj imagjinate. Ti mund të mos e duash edhe nuk është e pari as i fundit Edi Rama dhe Ilir Meta, president dhe kryeministër, që janë sherrë njëri me tjetrin. Jo vetëm në Shqipëri, po të garantoj që di unë disa vende që kjo ndodhë. Por nuk ka vend në botë që i mban, që i thot vetes shtet, po kjo është narko shtet. Kjo është narko shtet, që mund t'i mbaj president të Republikës informacionin. Kaq, ai ka drejt informacionin me kushtetut. Është e shkruar në kushtetut. Unë kur lexova këtë në një analizë që kishin për debatin që bën për Unazën e madhe, unë konsideroj këtë aktin më skandalos në historinë e marrëdhënieve, në historinë e kushtetutës së këtij vendi dhe të marrëdhënieve ndërinstitucionale. Kryeministër, president Edi Rama ka konsumuar me gjykatën kushtetuese dhe me bllokimin e tillë të presidentit, se ata pa urdhër të Edi Ramës nuk mund ta bëjnë kurrë një veprim të tillë. Dhe ka një përgjegjësi Ilir Meta, që nuk del me mesazh para kombit. Dhe t'ja u thot shqiptarëve këtë. Kjo është përgjegjësia e tij. Ai nuk është Ilir Meta, ai është presidenti i të gjithë, është garant i unitetit të popullit. Nuk është i kushtetutës. Por këte nuk mund t'ja bënte njoftim shqiptarve në përmjet Unazës, por këte ai do t'a bënte njoftim shqiptarve për një zhvillim nga më dramatik në historinë e vendit dhe të paqen. Së mund t'i bash President Republikës asnjë dokument